Jo, nuk besoj që është për ata. Mund të ketë plane tjera, mund të ketë edhe plane për zgjedhjet parakoshme, por mos pjesëmarrja kurrë nuk kish me thonë për atë punë. Është thjesht çështje e hireve, domethënë edhe problemeve që mes Vjosë Osmanit, Albin Kurtit, mes Vjosë Osmanit dhe tyre liderve të ish partisë saj. Tani këtu po mendoj kjo krisja ka të bëjë shumë thjesht me një diçka që është për të ardhmen, ka të bëjë me zgjedhjet të ardhshme presidenciale. Krisja ka të bëjë me zgjedhjet të ardhshme prezidenciale. Pra, Po, këtu spajtohen Osmani me Kurtin, thotë. po, për shkakun që thjesht ndoshta ato akoma nuk e kanë të qartë në por e ndjejnë. E para, domethënë partia që ka udhëheqë Osmani tani ka lider të ri dhe ata sigurisht të dëshirojnë me pas ndikimin e vetë dhe jo mi ju diktu Osmani që ka me bo pej pozitës që nuk është kryetare, dhe më thonë. Kjo zakonisht ndodhë, dhe më thonë, kur do që ja kanë lonë, edhe kur Albin Kurti ja kanë lonë partinë ty në visari mjerit e tjereve, edhe këta kanë këshu mi dalë për i dore, a që ashtu. Pra, Edhe... partia Guzej ka dalë për i dore Vjosë Osmanit. Natyrisht. Jo, partizës është pronë e ti private. Po dhe se, u morë vesh. Unë e kujtë, jo, unë e thash partia Guzoj, ka dalë, po, me që se profesori e thanë këtë kontekst, po, pra da e përëm, pra da e përëm. Po, dhe më thënë, nuk është që ka ne të lojal, dhe më thënë, themelusit të sajnë momentin që ka praqit. Dhe tash, me qenë se Albin Kurtit, për Albin Kurtin është më rëndësime pas listën Guzoj, jo Vjosë Osmanin. Sepse, pasja listës Guxo. Sa i nimon lista Guxo në këtë fuqi politike që i ka, le ta thështrojmë kështu pa Vjosa Osmanin, sepse pa, shpesher partit në Kosovë janë parti lideriste dhe lideri është ai që siguron votat. Lista Guxo me Vjosa Osmanin, se pa Vjosa Osmanin është 2% që aty është. Nga sondazhet nuk e kalon 2%, nuk e arrin as 2%. Ne në mes 1-2%, s'ka rëndësi, që aty dikun, atë rrëdhë 3, ne një sejkër është. Problemi është sinergjia që e krijon me vetëvendosjen. Sepse edhe kur është bërë koalicioni herën e kaluar, nuk është bërë për shkak që nuk i ka tërheq sinergjin emri Vjosa Osmanit, po i ka tërheq flamuri Rrugovës. Po ish, momentin... Ush ka qenë bold me atë flamur, ka qenë Vjosa Osmanit. Po, ka qenë Vjosa Osmanit, pikrisht. Po edhe tash, do më thonë, nuk është që Fatën Peci, e do një ka gërvala nuk do dalin me flamur të Rrugovës. Dhe ajo, e ka të njëtën, dhe më thonë, Albin Kurti, atë që ka i vynë, dhe më thonë, e ka. Se ajo për shkak të antarësisë të vetë, për shkak të nëveristave që i ka në parti, nuk mundet me dalë me flamur të Rrugovës. Tash në emër të koalicionit... Po ndërkohë i vynë edhe flamur, i një element të Rrugovës të Po, në ndërkohë, me flamur në Rrugovës, tash i dalin Fatoni, i dalin Donika, edhe Vjosa më nuk i duhet. Aq më tepër, që në, do më thonë, kur vinë zgjedhjet presidenciale, ati do t'i duhet me bëhë koalicion me nëjë parti tjetër, edhe ajo parti sigurisht mund t'ja kërkoj presidentin.